Kreu i AAK-së Ramush Haradinaj gjatë vizitës së tij në SHBA është takuar me zëvendësndihmës sekretarin e SHBA-së për Ballkanin Perëndimor, Aleksandër Kasanof në Departamentin e Shtetit. Haradinaj tha se në takimi ka theksuar nevojën për një kontratë afatgjate që për synim ka anëtarësimin e përshpejtuar të Kosovës në NATO. Në Departamentin Amerikan të Shtetit në një takim të hapur përmbajtjesor dhe miqësor diskutuan zhvillimet politike në Kosovë me Aleksandër Kasanof, Ndihmës Asistent i Sekretarit të Shtetit për çështjet e Evropës dhe Euroazisë, falenderova Kasanov, administratën amerikane dhe ambasadën e SHBA-së në Kosovë për angazhimin dhe përkushtimin maksimal në mbështetje të Kosovës. Në këtë takim theksova nevojën për një kontratë afatgjate që për synim ka anëtarësimin e përshpejtuar të Kosovës në NATO, pasi ky është një hap jetik për garantimin e sigurisë dhe paqes së qëndrueshme në rajon. Haradinaj ka përmendur dhe një marrëveshje strategjike Kosovë-SHBA për rrugën e euroatlantike të Kosovës. Lërsova se leadershipi dhe angazhimi amerikan janë të domosdoshëm për një marrëveshje strategjike Kosovë-SHBA dhe për përparimin e Kosovës drejt integrimit euroatlantik. Arritjet e Kosovës që nga viti 90 përfshirë luftën shlirimtare dhe procesin e shtetë ndërtimit janë bërë në partneritet të ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe anëtarësimi i Kosovës në NATO duhet të jetë një fitore për bashkët, tha ai.